Me mbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në kanalin 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Skandal në spitalin onkologjik, personeli bënte pazar me jetën e të sëmurëve me kancer dhe vizite ilaçet, procedohen 7 mjek dhe infermier. Gjykata e posaçme apeli dënon përfundimisht me 2 vite burg Fredi Belerin, vendimi i formës së prerë çon himarën drejt zgjedhjeve të parakoshme. Shkatrohet një organizatë që mashtronte italianët me fatura fiktive të energjisë të gazit, një pjesë të rrjetit të call center vepronte nga Tirana. Kombëtarja shqiptare mbyll rrugëtimin e Europian pas humbjes minimale ndaj Spanjës, Silvinho deklaron se është krenar me paraqitjen e kuqezimeve. Vijojmë të njihemi më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Disa mjek të spitalit onkologjik në Tiranë janë vënë në akuzë pasi rrezikonin jetën e pacientëve që vuajnë nga sëmundje të rënda. Bluzat e bardha së bashku me zëvendës drejtoreshën e spitalit kishin nxjerrë jashtë funksionit edhe aparaturën e kobaltit për t'i detyruar pacientët të shkonin në klinika private. Tuzvasë është para njerëzve që luftojnë me vdekjen. Një skemë e tillë kriminale është goditur nga sektori ekonomik pranë policisë së Tiranës, ku në fokus të këtij operacioni ka qenë spitali onkologjik në QSUT. Operacioni Kobalti është finalizuar me ekzekutimin e masave, arrest shtëpie dhe detyrim paraqitje për 7 persona, ndërkohë që janë goditur dhe disa klinika private. Arrest shtëpie gjykata ka vendosur për mjekun e onkologjikut Edmond Gashi, ndërsa për zëvendës drejtoreshën e QSUT-s Brikena Qiriazi dhe mjekën Alketa Jumeri, toga dhe zeza vendosen detyrim paraqitje. E njëjta mas u vendos dhe për Halil Gashi, Florian Marko dhe Drilona Kishta, të përfshirë gjithashtu në këtë aktivitet kriminal. Krimi ekonomik pranë policisë së Tiranës kishte nisur prej disa muajsh një hetim për stafin mjekësor, pasi kishte dyshime se këta persona nuk jepnin shërbimin e duhur në spitalin shtetëror, por i orientonin pacientët në spitale private për të marrë shërbimin që kërkohej nga ana e tyre. Gjithashtu në spitalin Nën Tereza ka qenë vendosur dhe terapia e kobaltit që shërbente për radioterapin, por nuk vendosej në punë duke rrezikuar jetën e pacientëve. Ndërkohë me vendim gjykatës sekuestruar një klinikë private, të cilës i është ndaluar aktiviteti deri në një moment të dytë. Gjithashtu është ushtruar kontroll në disa subjekte farmaceutike, ku janë sekuestruar sasi të mëdha madhrash kontrabandë dhe të falsifikuara, si dhe një shumë për 10.000 eurosh. Ndaj grupi që kishte ngritur skemën kriminale rëndojnë disa akuza, si tregtim dhe kontrabandë madhrash dhe shpërdorim detyre. Përgjimet e siguruara nga prokuroria zbardhin të gjithë skemën kriminale që përdornin mjekët dhe punojësit e tjerë të spitalit onkologjik. Ato tregojnë pazaret për operacionet të vjedhjen e ilaçeve të kimioterapis dhe sorollatjen e pacientëve për t'i zhvatur. Pazare të mirë fillta për jetën, ku shpaguan mira euro merë mjekim, ndërsa qytetarët e varfër të prekur nga kanceri nuk përfile në spitalin shtetëror të onkologjikut në QSUT. Përgjimet e mjekve, shefave të këti spitali dhe stafi tjetër mjekësor kanë zirë në pa mega skandalin që tregon qartë pazaret për para për të mbushur xhepat e jakave të bardha. Ishin denoncimet e qytetarve që zbuluan skemën kriminale të spitalit shtetëror. Mjekët Edmond Gashi dhe kolegët e ti i kryenin operacionet në klinikën e tyre private Megis në Astir dhe jo në shtetë. Një operacion kushton 3.000 euro, por nëse të linte takim, Emiliano Lela me detyrë koordinator pranë onkologjikut mund të përfitoje një ullje prej 300 euro. Jo vetëm operacionet, por në këtë klinik, mjekët dërgonin pacientët në gramat e fundit të jetës edhe për kimioterapi. Jo vetëm kaq, në spitalin onkologjik mungonin edhe ilaçet e kimioterapisë. Si pas dosjes hetimore, janë siguruar prova që të regojnë se punojnësit e këti pavioni, pasi mernin kurat e plota për pacientët e regjistruar të siguruar nga shteti, nuk i jepnin pacientve mjekimin e plot, por një pjesë e kurës nxirri në shitje jashtë spitalit në dy farmacin në Tiranë. Një medikament për kimio në shumë i kushtueshëm dhe flakoni varion nga 250 deri në 1500 euro. Përveç rastit kur medikamenti për kimio nxirrej dhe tregtoi jashtë ambienteve spitalore, ka raste të tjera kur brenda spitalit, ilaçi që ishte regjistruar për një pacient që kishte radhën, i jepej një tjetri, familjarët e të cilit kishin paguar më shumë për ta përfituar jashtë radhe.
Një tjetër skandal janë përgjimet e një pacienti që komunikon me një person të identifikuar si Silvana që punon në këtë spital. Kjo e fundit i thot që nuk ka radhë, por mjekët e bëjnë qëllimisht për t'i operuar në privat. Silvana nuk është pjesë e 7 personave të vendosur nën hetim. Madje ajo sugjeron vetëm doktor Edmond Gashin për operacione të tilla. Jo vetëm kaq, por pazarat me jetën e pacientëve bëhen edhe për pushime egzotike. Në mesazhe janë gjetur dhe biseda ku mjekët diskutojnë për pushime në Maldive duke i siguruar lekët me vetëm 5 operacione. Ky është një nga skandalet më të mëdha të zbuluar ndonjëherë ku përgjimet nxjerrin në pas sjelljen kriminale të mjekëve në spitalin shtetëror. Skandalin e bluzave të bardha, ministrja e shëndetësisë Albana Koçiu e konsideron të neveritshëm dhe të pa precedent. Pas një mbledhjeje disa orësh në qendrën spitalore Nën Tereza, ministra tha se të 8 mjekët janë shkarkuar nga detyra. Ajo shtoi se tashmë duhet të jetë qartë që këta lloj personash nuk mund të ndotin bluzat e bardha dhe nuk i përfaqësojnë ata që punojnë me përkushtim dhe nuk kanë vend në sistemin shëndetësor. Gjykata e posaçme apeli dënoi këtë të martë me 2 vite burg Fredi Belerin, i akuzuar për blerjen e votave në bashkinë e Himarës. Vendimi është ndjekur edhe nga ambasadoria greke në Tiranë, e cila tha se procesi kishte shumë pikpyetje. Fredi Beleri shpallet fajtor edhe me vendim të apelit të posaçëm. Ati do t'i duhet të vuaj 2 vjet heqje lirie në akuzën e korrupsionit zgjedhor, kur bëhet fjalë për zgjedhjet e 14 majit, në të cilat ai nuk mundi do të marrë pjesë për shkak se u arrestua 2 ditë përpara tyre. I njëjti vendim vlen edhe për të bashkëpandehurin në këtë proces Pandeliko Kaveshin, i cili u dënua me 1 vit e 6 muaj shërbimprove për arsye shëndetësore. Si në të gjithë gjykimin e Belerit, seanca u përcoll nga kreu i PBD1 Vangel Dule e ambasadorja greke në Tiranë Konstantina Kamici, e cila pas seancës u tha mediave se procesi ndaj të zgjedhurit të Himarës është i dyshimt. Për fat të keq, shumë aspekte të kësaj çështje ngren pikpyetje për objektivitetin e procesit, e çështjes prezumimi pafajësisë, burgimi i zgjatur i zotit Beleri, dënimi jo proporcional dhe mos lejimi i të drejtës së betimit. Me gjithë dëshirën e popullit të Himarës, bashkia ende sot drejtohet nga persona që nuk janë zgjedhur nga votuesit. Zoti Beleri tashmë zyrtarisht është antar i zgjedhur i Parlamentit Evropian. Është pjesë e shtetit të së drejtës që eurodeputetët e zgjedhur të kenë mundësinë të paraqiten personalisht me të gjitha punimet e Parlamentit Evropian, duke filluar nga seanca plenare e korrikut që vjen. Beleri u prangos në kushtet e flagrancës për shitblerje të votave, diçka që ai e ka mohuar që në fillim. Kanë qenë përgjimet e prokurorisë së Vlorës, ato që e fundosën të zgjedhurin e Himariotëve, ku dëgohet Beleri së bashku me Pandeliko Kaveshin, duke dhënë 50 euro për votë, e nga ana tjetër ai u premtonte votuesve se do t'i pajiste me pasaporta greke. Për shkak se është subjekt i posaçëm, që do duhej hetuar nga SPAK, çështja i kaloi kësaj prokurorie. Dy prokurorët e posaçëm, Adnan Xholi dhe Dorina Bejko, ishin të bindur se vepra penale e shitblerjes së votave provohej nga dëshmitari i simuluar i policisë së Vlorës, Arsen Rama, që i shërbeu hetimeve paraprake për të ngritur akuzën e korrupsionit zgjedhor ndaj Fredi Belerit. Vendimi i gjykatës së apelit për Belerin sjell zgjedhje të parakohshme në bashkinë e Himarës pas njoftimit nga qeveria. Brenda 40 ditëve presidenti duhet vendosë datën e votimeve. Me dënimin e Fredi Belerit me vendim të formës së prerë, Himara shkon në zgjedhje të parakoshme. Kryetari i zgjedhur i bashkisë bregdetare humb mandatin e tij, pasi ai bëhet subjekt i ligjit të dekriminalizimit, që i ndalon atij mbajtjen e detyrës për aq kohë sa është i dënuar me burgim me vendim të formës së prerë. Pas publikimit të vendimit të gjykatës së posaçme të apelit, qeveria do të duhet të vënë në dieni presidentin për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme në bashkinë e Himarës. Nga marrja në dieni, kreu i shtetit do të duhet të vendosë brenda 40 ditëve për datën e zgjedhjeve. Mbetet për të parë nëse qeveria do t'i ndjek shpejt procedurat për të çuar Himarën në zgjedhje të parakoshme, që u bë edhe shkak i ngrirjes së marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Greqisë. Nuk preashtohet mundësia që afatet kushtetuese të shkelen, për shkak se përpara është vera e nxehtë dhe zgjedhësit janë me pushime. Rasti më i freskët është ai zgjedhjeve të parakoshme në bashkinë e Kukësit. Sipas afateve kushtetuese, ato do të duhet të zhvilloheshin brenda gushtit, por afatet u shkelën dhe kryebashkiaku i ri i Kukësit u zgjodh në fundin e shtatorit të një viti më parë. Derisa politika të vendosë kur zgjedhësit e Himarës do të thirren para kutive të votimit, PS dhe PD do të duhet të nxjerrin kandidatët e tyre. Jo zyrtarisht, nga kampi roz, emri më i mundshëm është minoritari grek Vangel Tavo. PS rifuti në politik duke e emëruar prefekt të qarkut të Vlorës. Ai shihet si kandidatura më e mirë që në rast fitore do të lehtësojë komunikimin mes Tiranës dhe Atinës zyrtare.
Për shkak të çështjes Beleri, marrëdhëniet mes dy vendeve fqinje u ngrin. Ajsa Greqia vendosi veton dhe mban ende të bllokuar hapjen zyrtare të negociatave antarësuese të Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Në vendorjet e një viti më parë, socialistët e humbën Himarën. Ajo u fitua me 19 vota më shumë nga kandidati i opozitës Fredi Beleri, por që nuk u ul asnjëherë në karrikën e kryebashkiakut. Avokatët, kontabilistët dhe përfaqësues të opozitës argumentuan këtë të martë në kushtetuese kërkesën për anulimin e tatimit për profesionet e lira. Gjykata shqyrtoi gjithashtu këtë të martë edhe çështjen e mandatit të deputete socialiste Olta Gjaçka. Gjykata kushtetuese mbylli sot shqyrtimin e katër padive kundër vendosjes së datimit mbi fitimin për 30.000 profesionistë të lirë. Partia Demokratike së bashku me Dhomën e Avokatisë e shoqatat e kontabilistëve kanë argumentuar para gjyqtarëve se ligji është antikushtetues, pasi datimi në nivelin 15 dhe 23% për profesionet e lira cënon barazinë e sigurinë juridike. Qeveria shqiptare me sistemin e taksave ka krijuar sistemin më të padrejtë. I ka taksuar më shumë profesionistë të lirë se çdo profesion tjetër, se çdo biznes tjetër, më shumë se në të gjithë rajonin dhe ka prishur drejtësinë dhe barazinë para ligjit. Sipas tabakut, vendi ka nevojë për një sistem të drejtë taksash. Qeveria me këtë ligj dëmton shtresën e mesme. 11.000 biznese janë mbyllur, ndërkohë që bizneset të tjera po deklarojnë se do të largojnë jashtë Shqipërisë aktivitetin e tyre. Ne nuk e kemi luksin që të humbim njerëzit e punës, nuk e kemi luksin që të humbim shtresën e mesme, nuk e kemi luksin që të humbim ato që sot po japin shumë ekonomisë. Po sot gjykata kushtetuese mbylli edhe shqyrtimin për çështjen e mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Partia Demokratike i është drejtuar për herë të dytë gjykatës duke i kërkuar të detyrojë parlamentin që mandatin e ish-ministres së jashtme Gjaçka ta dërgojë në kushtetuese. Vjet heqje lirie u dënua në total antarët e grupit të laboratorit të frakullës në Fier që trafikoi 485 kg kokain në pleh kimik. Laboratori ishte në zotërim të familjes së Çervanaku. Ish kryetari i komunës së Frakullës Viktor Çervanaku u dënua me 10 vjet burg, ndërsa vllai i tij me 9 vjet dhe 4 muaj. I përfshirë ishte edhe djali i këtij të fundit që u dënua me 11 vjet dhe 4 muaj. Pjesë organizatës kriminale ishte edhe Engji Ferhati, e cila duhet të qëndroi 8 vjet në qeli. 2 vjet më parë, në oborrin e banezës së Viktor Çervanakut u gjetën rreth 600 thasë me pleh kimik, ku pas ekspertizës rezultoi se kishte në përbërje të madhe kokainë e ardhur nga Kolombia. Droga u zbulua nga një aksion i mirë organizuar nga SPAK, DEA dhe policia malazese. Prokuroria italiane dhe ajo shqiptare goditën një organizat kriminale që mashtronte qytetarët e vendit fqinj përmes faturave fiktive të energjisë dhe të gazit. Grupi kishte në zotërim një rrjet të gjerë call center, një pjesë të cilit vepronte nga Tirana. Të paktën 1000 italian ranë prej një gratske të mirë menduar mashtrimi me faturat e energjisë elektrike. SPAK në bashkëpunim me autoritetet italiane goditën organizatën kriminale që funksiononte mes të dyja shteteve përmes call centerave, ku 3 kishin selit në Shqipëri, ndërsa 9 në territorin e shtetit fqinj. Në total janë goditur 35 objektiva, ku krahas call centerave përfshihen edhe selit operative të kompanisë energjetike të Padovas. Skema galopante e mashtrimit, thot SPAK, vihej në zbatim përmes kontratave fiktive e përmes modifikimit të zërit me inteligjencë artificiale. Klientët me bindjen se po kontaktoheshin nga punonjësit e autoritetit rregullator të rrjetit të energjisë dhe të mjedisit në Itali, apo me kompanitë e energjisë me të cilat kishin lidhur kontrata të rregullt të furnizimit të dritave dhe të gazit, u jepnin informacione të 21 personave që janë vënë në ndjekje penale. Hetimet nxorrën zbuluar se justifikimi më i zakonit që u thuaj italianëve ishte ai i punimeve rrugore fantazm, të cilat do të bëheshin shkak për ndërprerjen e energjisë apo do të krijonin ngërç në tubacionet që i furnizonin ata me gaz. Ndaj, për të mos humbur asnjërin as tjetrën, u kërkohoi aktivizimi i një kontrate, e në këtë mënyrë vilej edhe informacioni nevojshëm. Një lloj me provat e gjetura në call center, SPAK thotë se elementet e funksionimit të kësaj skeme janë kaq komplekse, sa që kërkojnë burime të konsiderueshme informatike për t'i menaxhuar dhe konsultuar. Kur procedura e aktivizimit të kontratës kërkonte regjistrim zanor, atëherë përpunohej zëri nga telefonata e viktimës me mjaft mjeshtëri, me redaktues audio ose me aplikacionet e inteligjencës artificiale në mënyrë që të dëgjohej shqiptimi nga përdoruesi i pavetëdijshëm, i të dhënave të nevojshme personale dhe pot e ndryshme që duhet të jepte me përgjigjet e pyetjeve të operatorit përgjegjës për marrjen e pëlqimit.
Vetëm pas disa muajsh nisnin problemet e vërteta për viktimat, të cilët në padije të kontratës së re u kërkoi pagesa e faturave. Në atë pikë fillonte kalvari i telefonatave të panumërta, me tone gjithnjë më agresive dhe friksuese, thot Spak zyrtarisht, e që i detyronin klientët tashmë të bërë debitor, të paguanin borxhin e ardhur nga kontratat fiktive. Një zhytës humbi jetën në Sarandë të hënë në mbrëmje pas një shpërthimi në portin e qytetit. Në fillim u dyshua për bombolën e oksigjenit, por policia beson se bëhet fjalë për eksploziv. Hetimi për shpërthimin e ndodhur në mbrëmjen e së hënës 100 metra larg portit detar të Sarandës, që i mori jetën një zhytësi, ka marrë një tjetër rrjedh. Pas dyshimeve të para për një problem me bombolën e oksigjenit, tashmë dyshohet se bëhet fjalë për një sasi eksplozive. Sot në mëngjes polumbarët gjetën në thellësinë e detit copa metalike të cilat besohet se i përkasin mjetit lundrues në të cilin ndodhej viktima. Burime jo zyrtare thanë se ende nuk është arritur të saktësohet se për çfarë mjeti bëhet fjalë. Hetuesit dyshojnë se viktima ishte në një mjet të vogël, ndoshta artizanal, pranë portit detar dhe se shpërthimi ndodhi mbi sipërfaqen e ujit. Nuk dihen ende rrethanat e ngjarjes, por gjithçka bëhet dyshuese për shkak të kohës kur ndodhi ajo, pikërisht në orën 22 të mbrëmjes, kur gjithë vëmendja ishte në përballjen Shqipëri-Spanjë. Policia mori disa dëshmi dhe po bën verifikime të tjera për të identifikuar trupin e pajet të zhytësit si dhe rrethanat e ngjarjes tragjike. Shqipëria mbylli rrugëtimin në Euro 2024 pas humbjes me Spanjën 1-0, ku qezinët morën vetëm një pik në grupin e vdekjes, por Silvinho tha se ai krenohet me lojtarët për paraqitjen shumë të mirë në të trija ndeshjet. Mbetet për të përcaktuar tani e ardhmja e tij. Pavarësisht eliminimit që pasoi humbja 1-0 me Spanjën, Shqipëria doli me kokën lart nga kampionati evropian. I kënaqur me paraqitjen e lojtarëve pas tre ndeshjeve në turneun gjerman, edhe vetë trajneri Silvinho. Dalim me kokën lart nga ky kompeticion. Ishim në grupin e vdekjes me yje të mëdhenj që kanë fituar gjithçka. Kemi bërë tre ndeshje të kënaqshme. Kemi luftuar për çdo ndeshje. Kemi përmirësuar rezultatin. Kemi luftuar deri në fund për çdo ndeshje. Kemi arritur një finish shumë të rëndësishëm. Jam i kënaqur me lojtarët. Të gjithë mendonin se do të mundeshim me rezultate 3-0 dhe 4-0, por në çdo ndeshje kemi qenë aty, duke luftuar deri në minutat e fundit. Por cilë është e ardhme e Silvinjës tashmë? A do të rinovoja i me Federatën Shqiptare të Futbolit? Është Nations League dhe më pas eliminatorit e Kupës së Botës. Falenderoj Federatën, gjithë stafin dhe gjithë njerëzit me të cilët kemi punuar. Kemi bërë gjëra të mira, kemi treguar rritje. Është e rëndësishme të vazhdojmë të luajmë dhe të provojmë sërish emocionet e Europianit dhe botërorit. Kuqezitë mbyllën Europianin me një pikë të madhe në ndeshjen e shkëlqyer kundër Kroacisë dhe me dy humbje minimale përmes një loje dinjitoze kundër Italisë dhe sidomos Spanjës, skuadra të rangut botror. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.